Dubai, një qytet i njohur për inovacionin dhe luksin e tij, po përjeton një ringjallje të disqeve të gramafonit mes entuziastëve të muzikës. Në restorantin Honeycomb Hi-Fi, vizitorët han, pinë dhe mund të shohin koleksionin e këtyre disqeve, ndërsa altoparlantët dhe muzika janë në qendër të vëmendjes. Ky bar ofron një përvojë për klientët e tij me një sistem zanor me cilësi të lartë. I gjithë restoranti është ndërtuar rreth altoparlantit, tha menaxheri i operacioneve të Honeycomb Hi-Fi, Alex Johnson. Kur dëgjon disqe gramafoni të jep një tingull shumë më qetësues, ke shumë më tepër lidhje me muzikën dhe jep shumë më tepër identitet çdo gjëje që po luhet. I gjithë restoranti është ndërtuar rreth altoparlantit vetëm për të siguruar që muzika, tingulli dhe gjithçka të tingullojë sikur është në një nivel të barabartë. Po e rikthen ndjesinë e vjetër të lagjes, gjë që e bën gjithashtu diçka unike për ne që të përqendrohemi dhe gjithashtu të prezantojmë këtë koncept krejtëri në Dubai, pra një prekje shumë të ndjeshme por edhe emocionale për rajonin. Njerëzit që shihnin këtë disqe gramafoni shprehën entuziazmin e tyre që vizituan këtë restorant të veçantë. Vi në këtë bar-restorant sepse jo vetëm që mund të ndjesh thellësinë e vlerësimit nga vetë përzjedhësit e disqeve, por është bukur të dëgjosh muzikën, të cilën e ndjen sikur është në dhomë me ty, jo sikur po luhet pas teje, gjë që ndodh zakonisht kur dëgjon muzikë digjitale. You hear the music as if it's in the room with you, not as if it's... Well, when I opened the record shop, a lot of people had told me that they Disku i gramafonit është diçka fizike, ka një vepër arti në kopertinën e përparme, në thelb është historia e dikujt, është diçka që mund ta ruash për breza me radhë. for me to buy records. So it really starts with me and my obsession. Honeycomb Hi-Fi nuk është vendi i vetëm për adhuruesit e gramafonit në Dubai. Dyqani Flipside, i themeluar në vitin 2017 nga DJ dhe producenti Shadi Megala, është bërë një hapësirë e përbashkët dhe një qendër për adhuruesit e muzikës dhe koleksionistët e disqeve të gramafonit, duke transformuar këtë hapësirë në një pikë takimi kulturor në Dubai. Kur bëhet fjalë për ringjalljen e këtyre disqeve dhe jo vetëm, por ndoshta edhe të formateve më të vjetra, mendoj se njerëzit po bëhen pak më të interesuar për këtë, tha Megala. Well, when I opened the record shop, Kur hapa dyqanin e disqeve, shumë njerëz më kishin thënë se nuk mendonin se do të funksiononte në Dubai. Unë sapo u ktheva nga New Yorku dhe isha koleksionist disqesh dhe nuk ishte ku të blija disqe, pra gjithçka fillon nga unë dhe obsesioni im për të mbledhur disqe. Kur bëhet fjalë për rikthimin e këtyre disqeve dhe jo vetëm të disqeve, por ndoshta të formateve më të vjetra, mendoj se kjo do të thotë se njerëzit po bëhen pak më të interesuar për këtë. Një koleksionist adhuruesi i muzikës në gramafon u shpreh. Mendoj se disqet e gramafonit po kthehen. Muzika digjitale është shumë e vështirë, nuk ka shpirt, nuk ka ndjesi, kështu që mendoj se njerëzit po fillojnë të investigojnë më shumë muzikën, stilet dhe zhanre të ndryshme të muzikës, po e gjejnë gramafonin si rrugdalje për të shprehur. Të tjerë si koleksionisti Ahmed Berje, shprehet se dëgjimi i disqeve e qetëson pa mas. Në fakt kjo muzikë më qetëson, e shijoj ndryshe nga muzika digjitale. Muzika në gramafon është një përvojë krejtësisht ndryshe.